ndonë se në hasmeri të thellë politike dhe të vendosur të pengojnë zgjedhjen e tip për president, vetë vendosje me gjithat i del në mbrojt Hashim Thaqit. Akuza ndaj Thaqit që përflitet për krime lufte e dëmtojnë lufte në ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Këto qëndrime i ka dhenë në kryetari i levizit vetë vendosje, Driton Qaushi, në emisionin Republika. Emita kryesore e gjykatës speciale për të cilën gjë po e kundështon opozita është se ajo ka mision të hetoj krimet e luftës që supozohet të bën nga ushtarët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës dhe jo nga individ të veçantë. Andaj në këtë rjedh, edhe akuzimi i mundshëm i zëvendës kryeministit Hashim Thaqi për veprat e tilla e njollos luftën e ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Këto qëndrimi i ka shpalosur nën kryetari levizjes vetëvendosje, Driton Qaushi, në emisionin Republika me Dardan Gashin. Mënyra se si kemi trajtuar ne gjykatën speciale ka qenë parimore, pra pa emrat përveshëm, kur një person akuzohet për krime lufte, ai duhet t'i takojë një organizate. Dhe këto organizata cila akuzohet, cila është në thelb të kësaj gjykate, është ushtria qlirimtare e Kosovës. Për ndryshe një person që kryen krime gjatë luftës, në mënyrë jo të organizuar, individuale, mund të akuzohet për krime ordinere dhe jo krime lufte. Pra kjo është shumë rëndësishme për të kuptu dhe këtu ne më ndonë... Këtu akt akuzat janë për krime lufte në këtë rast. Janë për të të potë zoti Thashin këtë rast është i përfaqësu si ushtrisë qlirimtare të Kosovës, si i apostrofu. Jo si individ... Pikrisht kjo është problemi që ne shojmë me gjykatën speciale. Për shkak se kjo do të ishte një llosje e gjithë luftës së ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Qaushi nuk e mohon të ketë pasur bazë për akuzat të tilla, por thotë se është e pa drejt për faktin se gjykata speciale ngri akuza monoetnike dhe gjykon vetëm shqiptarët. Tani na imponohet një gjykatë e cila do të trajtoj vetëm ushtrinë qlirimtare të Kosovës, të më thonë një forcë qlirimtare, ku nuk e mohojmë se mund të ketë pasur, mund të ketë bazë për këto akuza, por ne kemi kundërshtuar si të pa drejtë dhe monoetnike. E duke folur për zhvillimet politike në vend, Qaushi ka deklaruar se levizja vetëvendosje nuk synon të vinë në pushtet me përmbysje të pushtetit aktual, por përmes zgjedhjeve të lira. Levizja Fal ka hulumtuar punën e misionit evropian për sundimin e ligjit në Kosovë Eulex, duke vlerësuar si të dështuar. Në debat u tha se me përfundimin e mandatit të këtij misioni, mekanizmat e vendit duhet të marrin timonin e sistemit të drejtësisë në Kosovë, por me një bashkëpunim ndërkombëtar me ndryshe. Gjëja më e keqe që mund të ndodhë pas dështimit të Eulexit është kthimi i një misioni të dështuar sikur se ai i unmikut. Kështu vlerëson studiuesi i shkencave politike Krenar Gashi, duke shtuar se Euleksi, duke tentuar që të ndjek shembullin e unmikut, ka shmangur angazhimet produktive me politikën dhe rastet që do të mund të restabilizonin funksionin udhëheqës të elitës politike. Është koha që vendoret, autoritetet të Kosovës, ta bëjnë një listë. Dhe në këtë listë kemi nevojë për kaq gjyqtarë që të merren me këto lëndë. Dhe nëse Bashkimi Evropian nuk është në gjendje të negociojë këtë me Kosovën, Kosova mund të negociojë drejt për drejt me vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Këto komente ai ka bërë në një konferencë për media lidhur me rezultatin e punës së Eulexit, që prej vitit 2008 në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, të bërë nga Lëvizja Fal. Sipas këtyre rezultateve, delse ndërmjet vitit 2008 dhe 19 gushtit 2015, Euleksi kishte realizuar 393 hetime. Sa i përket rasteve të korrupsionit gjatë kësaj periudhe, Euleksi ka shpallë 47 akt gjykime, ndërsa për rastet e krimit të organizuar ka shpallë 23 akt gjykime. Petre Zogaj nga Lëvizja Fal thotë se në bazë të këtyre statistikave, delse performanca e dobët e Euleksit ka rritur mosbesimin në organet e drejtësisë, duke krijuar dyshime që Kosova nuk mund të krijojë organe të bazuara në sistemin e drejtësisë. Ka qenë tutje idenë që Kosova është problem që të ndërtoj institucionet pavara të rendet ligjit, pra gjykata, prokurori dhe polici. Për kundër këtyre, ata vlerësuan se sistemi drejtësisë në Kosovë ende ka nevoj për asistencë. Në vazhdim është radha lajmeve tjera të ditës nga vendi. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka thënë se protesta e djeshme ishte madhështore dhe paqësore, cila përmban në vete disa mesazhe.
Mesazhi i parë dhe më i rëndësishëm sipas Haradinajit ishte se qytetarët e Kosovës nuk dëshirojnë që të vazhdojnë ta tolerojnë shkeljen e kushtetutës dhe indiferencën ndaj integritetit territorial, keqçeverisjen, nepotizmin, korrupsionin dhe papërgjegjësinë institucionale. Ai ka thënë se integrimi në Unionin Evropian dhe në NATO është caku i popullit dhe të gjithë duhet ta kemi të qartë se angazhimi i secilit prej nesh është i domosdoshëm. Unë sot i thras të gjithë qytetarët e Kosovës, e thras shoqërinë civile, botën akademike dhe të gjithë veprimtarët e hershëm dhe aktual, të cilët janë angazhuar me vite dekada që Kosova të arrijë këtu ku është, që dhe njëherë të japin kontributin e tyre për zhvillimin e demokracisë, son dhe arritjen e synimeve madhore për shtetin tonë. Ju ftoj të gjithëve, pavarësisht bindjeve politike ose ideologjike, pavarësisht paragjykimeve apo historive personale, që të bëheni pjesë e ndryshimit pozitiv në Kosovë, ka thënë ndër të tjera Haradinaj në letrën e tij. Lëvizja vetëvendose ka njoftuar se sot në orët e para të mëngjesit është arrestuar Dardan Molliçaj, sekretar organizativ i kësaj lëvizje. Protesta madhështore 17 shkurtit ja ka bërë të qartë Isa Mustafës dhe Hashim Thaçit se ditët e këtij regjimi antipopullor janë të numruara. Prandaj në panikë sipër ata po përdorin të gjithë aparatin e dhunës si mjeti i fundit për të mbajtur në këmbë regjimin e tyre të delegjitimuar, thuhet në reagim. Sipas vetëvendosjes, nuk ka dhënë që mund të ndal frontin e gjerë shoqëror të rezistencës që është ngritur kundër këtij regjimi. Lëvizja vetëvendosje kërkon lirimin e menjëhershëm të Dardan Molliçajt dhe të gjithë aktivistëve të tjerë që po mbahen të burgosur për shkak se kanë qenë në ballë të këtij fronti. Ish-zëdhënësi i NATO-s Gjemi Shid sot do ta vizitoj Kosovën, ku në një ceremoni rasti do të nderohet me çmimin ndërkombëtar për të drejtat e njerëzit nga një kolegj privat i arsimit të lartë. Ceremonia solemne e dorëzimit të çmimit do të bëhet në praninë e krerëve të institucioneve të Republikës së Kosovës, të Republikës së Shqipërisë dhe të institucioneve të Bashkisë Ndërkombëtare në Kosovë, të ambasadorëve të akredituar në Kosovë si dhe në praninë të figurave me rëndësi të jetës publike. Ceremonia do të mbahet në mbrëmje. Policia në pikën kufitare të Kapshticës ka shpallur në kërkim një 32 vjeçar pasi u kap në përpjekje për të kaluar kufirin me një sasi lëndë narkotike, por që arriti t'i shpëtonte policisë. Burime policore lokale bëjnë me dije se ai u kap me drogë në automjetin e tij. Zbulimi i drogës është bërë në momentin kur automjeti po kontrolloi me skaner nga agjentët e doganës dhe sapo 32 vjeçari ka vënë re që është zbuluar droga, ka bërë mbrapa me automjetin e tij dhe është arratisur. Në automjetin e tij është gjetur mbi 11 kg lëndë narkotike llojit kanabis, e cila është sekuestruar bashkë me dokumentet e identifikimit të tij. Është koha të shohim fotot e selektuara të fotografit ton Petrit Prenaj, për të cilin me vonë do të ndjekim edhe një kronik për një ekspozit të cilin do të hap nesër bashkë me një fotografe tjetër. Ndjekim tani lajmet kryesore të ditës nga arena ndërkombëtare dhe më njëherë pas tyre shohim edhe fotot e ditës nga vende të ndryshme të botës. Sulmi i vdekje prurës me bombë ndaj një karvani ushtarak në Ankara të mërkurën është kryer nga militantët kurd nga Siria, ka thënë të enjtën kryeministri i Turqisë.
Ahmed Davutoglu ka bërë të ditur se 14 persona janë arrestuar dhe se luftëtarët e YPG-s janë ndihmuar nga militantët e Partisë Ndaluar të Punëtorëve të Kurdistanit në Turqi. Por YPG ka mohuar përfshirjen e saj në sulmin e 17 shkurtit, i cili i ka marr jetën 26 ushtarëve dhe 2 të tjerëve. Ndërkaq edhe 6 ushtarë të tjerë janë vrarë të enjtën nga një sulm tjetër me bombë ndaj një karvani ushtarak në juglindjen e Turqisë. Shpërthimi ka ndodhur në një autostradë ndërmjet qyteteve të Diyarbakirit dhe Bingolit, kanë raportuar media turke. Jean-Claude Juncker ka thënë të enjtën se ka mjaft besim se liderët evropian mund të arrijë një marrëveshje me Britaninë për mbajtjen e vendit në Bashkimin Evropian. Kryetari i Komisionit Evropian ka shprehur optimizmin e tij, teksa David Cameron është larguar nga Downing Street-i për të marrë pjesë në një summit dyditor në Bruxelles, ku ai ka thënë se do të luftojë për Britaninë. Kryeministri britanik synon të kthehet në vend me një marrëveshje për reforma në BE, për të cilën ai është i gatshëm të organizojë një referendum në muajin qershor. Por ai përballet me rezistencë nga liderët e tjerë evropian ndaj disa prej kërkesave të tij kryesore. Cameron thuhet se ende nuk ka arritur t'i bindë kolegët që të pajtohen për ndryshime të traktateve të Bashkimit Evropian për betonimin e reformave të tij. Instituti i Historisë i Polonisë ka thënë se disa dokumente të siguruara së fundmi sugjerojnë se ish-presidenti dhe heroi i solidaritetit Lech Walesa ka qenë informator. Dokumentet janë marrë më herët këtë javë nga shtëpia e ish-ministrit të brendshëm të kohës komuniste, generalit Czesław Kiszak. Vukash Kaminski, shefi Institutit të Kujtesës Kombëtare, ka thënë se dokumentet duken të jenë autentike. Walesa ka mohuar vazhdimisht se ka qenë informator në vitet e 70-ta të shekullit të kaluar. Laureati i çmimit Nobel për paqe ka thënë se nuk mund të ketë kurfar materialesh të shkruara nga dora e tij. Ende nuk janë analizuar mirëfillit 279 faqet e dokumenteve të cilat do të bëhen publike me kohë, ka bërë të ditur instituti. Organi shtetëror polak ka kompetencë që të ndërmarë ndjekje penale. Policia e Kosovës ka raportuar se gjatë 24 orëve të fundit në territorin e Kosovës ka ndodhur 32 aksidente trafiku, prej të cilave një ka përfunduar me pasoja fatale, 11 me persona të lënduar dhe 20 aksidente tjera me dëme materiale. Statistikat e përgjithshme të policisë tregojnë po ashtu si janë gjobitur 329 persona në trafik. Policia e Kosovës po ashtu ka raportuar se gjatë 24 orëve të fundit janë arrestuar 18 persona për vepra të ndryshme penale,
ku me vendim të prokurorit 11 nga ata janë ndërguar në qendrën e mbajtjes. Vendimin e gjykatës së Serbisë që t'i dënoj ish ushtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës e kanë quajtur si të papranueshëm vetë të dënuarit si dhe kryeministri i vendit dhe njohës të çështjeve juridike. Dënimi i personave në të një shteti tjetër është cilësuar si përzirje në kompetencat shtetërore të Kosovës. Nëse institucionet e Kosovës nuk reagojnë për gjykimet e cilat po i bën shteti serb ndaj ish luftetarëve të UÇK-s, të gjithë ushtarët mund të përfundojnë në listën e Interpolit. Kështu ka vlerësuar avokati Arjanit Koci, duke shtuar se Serbia po e shfrytëzon vakumin politik në Kosovë për të kryer qëllimet e saj e që nuk janë përmirësimi raporteve me Kosovën. Nëse nuk reagon në mënyrë adekuate Kosova, gjithë ta persona që janë dënu fatkeqësisht shumë shpejt mund të henë edhe në listën e Interpolit. Pra nëse nuk reagon shteti Kosovës. Lidhur me këtë çështje, kryeministri Isa Mustafa ka thënë se asnjë gjykatë në Serbi nuk ka të drejtë të dënojë ushtarët e Kosovës, pasi që Kosova tashmë është shtet i pavarur. Asnjë gjykatë në Serbi nuk ka drejtë gjykojë qytetarët e Republikës Kosovës. Aq më pak zhvilloi procese gjyqësore ndaj luftarëve të UÇK-s, cilë kanë zhvilluar luftë shërimtare duke respektuar ligjet dhe zakonet e luftës. Gjykatat dhe prokurorit e Serbisë kanë për detyrë të ndjekin dhe gjykojnë gjitha krimet dhe kryesht e veprimeve kriminele në Kosovë. Si Qeveri e Republikës Kosovës do të njoftojnë partnerët të ndërkombëtarë për këtë tendencë dhe do të kërkojnë për i tyre që të ushtrojnë trysni ndaj Serbisë për të ndërprej farsat të tila gjyqësore dhe ndjekin e qytetarëve të Republikës Kosovës me akuzat pa baza dhe krejtësisht jashtë standardeve juridike ndërkombëtare. E i dënuari nga kjo gjykat, Gjafer Gashi është shprehur se nuk habitet nga një vendim i tillë i Serbisë, pasi që betejë kosharës ka qenë e pastër dhe kanë poshtur ushtrinë serbe. Mirë po ai ka shtuar se për këto veprime të Serbisë do duhet të reagonte Brukseli zyrtar. Në fakt nuk më habita asgjë nga shteti serb, pasi të gjithë e dim armiqësinë e saj ndaj luftës së UÇK-s. Mirë po unë nuk jam as pak pishman për luftën që e kam bërë në Koshare, ku ne kemi mposhtur ushtarë serb dhe nuk kemi luftuar me civile as persona të tjerë. Unë mendoj se Brukseli zyrtar do duhet të reagonte dhe të bënte me dije Serbisë se ajo nuk mund të dënojë ushtarët e UÇK-s, pasi që ne kemi institucionet tona të drejtësisë. E shoqata e veteranëve të brigadës 138, Agim Ramadani, përmes një deklarate kanë kërkuar nga qeveria e Kosovës që ta shpallin këtë vendim të pavlefshëm dhe t'i marrin në mbrojtje personat e dënuar. Për këtë vendim të gjykatës serbe kanë reaguar gjatë ditës edhe Ministria e Drejtësisë dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, duke e quajtur atë si të papranueshëm. Prokuroria e shtetit ende është duke vazhduar hetimet lidhur me rastin e ekspertizës së Pallatit të Drejtësisë që konstaton se oksigjeni në atë ambient është 11 herë në normat e lejuara. E kryetari i gjykatës themelore në Prishtinë Hamdi Ibrahimi kërkon përgjegjësi nga ata të cilët e kanë mbajtur sekret ekspertizën, derisa paralajmëron pezullim të punës, nga se po rrezikohet jeta e tyre. Një ekspertizë profesionale autorizuar nga prokuroria kishte konstatuar se oksigjeni në ndërtesën e Pallatit të Drejtësisë është 11 herë në normat e lejuara dhe se ambienti është i rrezikshëm për shëndetin e njerëzve. Kryetari i gjykatës themelore në Prishtinë Hamdi Ibrahimi kërkon përgjegjësi nga ata të cilët e kanë mbajtur sekret ekspertizën, e cila vlerëson se mungesa e oksigjenit në Pallatin e Drejtësisë është 11 herë në normat e lejuara. Ata që i kanë pasta parametra dhe i kanë fshef, nëse i kanë fshef, ata duhet me dhonë dogëri pse. Ata nuk kanë guzua asë një ditë të vetme me mbajtë këtë dhanë të fshehur, asë një ditë vetme. En nga prokuroria e shtetit thonë se rasti në fjalë është ende në fazën e hetimeve. Ju informoj se prokuroria nuk mund të ja përgjigje në pyetje që ndërlidhen me ekspertizën në fjalë, pasi që ky rast është në fazën hetimore, ishte përgjigje e zëdhënsës së prokurorisë Liridona Kozmaçi për Tribuna Channel. Kurse personat që e kanë fshehur këtë ekspertizë, Gjykata Supreme e Kosovës ka paralajmëruar se ata do të përgjigjen penalisht për mosveprim.
E zvarritja e këti rasti do të afus sistemin e drejtësis në kolaps, pasi puna për punëtorët e gjukatave dhe prokurorive në palatin e drejtësis është e papërbalueshme për shkak të mungesës e oksigenit. Kështu ka paralajmruar për Tribuna Channel kryetari gjukatës themelore në Prishtin, Hamdi Ibrahimi. Si pas ti puna do të ndërpritet nëse nuk merën hapa konkret në këtë drejtim. Për më tepër në këtë ekspertiz thuët se ambienti brenda palatit është i rrezikshëm për shëndetin e njerëzve. Dhimbjet e kokës, syve, gjakderdhje nga hunda, plogështi dhe maramendje janë vetëm disa nga simptomat që manifestohen te shumica e stafit, të cilët si shkak i kësaj gjendjeje, disa herë janë detyruar të kërkojnë ndihmë mjekësore.